ishvërtete. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë, e do ketë një pjesë të tretë, e do ketë një pjesë të katërt, e ndoshta vim dhe nesër, ku i dihet. Jemi në një gotë roze, në këtë gotën e rozes së mrekullueshme që po kaloi me miq dhe të ftuarit që do të kem sonte. Ne jetojmë në një kohë kur teknologjia bëhet pjesë gjithnjë e më shumë e jetës sonë. Telefoni nuk na shkëputet nga dora asnjëherë dhe kjo nuk ka të bëjë fare me moshën, të gjithë fëmijë, të rinj, po edhe njerëz në moshë që ndrojnë me orë të tëra duke lundruar në rrjetet të ndryshme sociale. Disa kanë zgjedhur Instagramin, disa TikTokun, disa Snapin. Të gjithë kanë diçka për të parë dhe diçka për të bërë si një vitrinë të një dyqani ku blen edhe shesin njerëzit. Dhe në këtë kontest lindin ata më të zgjuarit, i kemi thënë neve, janë ata që kanë ndërtuar një biznes ku fiton ai që di të shes edhe të blej më mirë. Influencer, po bëjnë namin, filluan të bëjnë biznesin e tyre, krijuan imazhe siç ata i kanë menduar, duke bërë që njerëz të ndryshëm t'i ndjekin, duke i dhënë kështu atë fuqinë që ata të bëhen udhërrëfyes. Sot në studio jam me disa bloger që i kam dhe miq të mirë të mit, po janë miq të mirë dhe të një gotre roze. Jo vetëm ata që kam në studio, por dhe prindrit e tyre. Dhe nuk humb kohë t'i prezantoj. Angelina Kotori, faleminderit, mirë se erdhe në një gotë roze. Faleminderit. Është kënaqësi. Jona Kalemaj, faleminderit Jona. Faleminderit. Është mirë se erdhe. Nuk ke pritur shumë sot për të një kafe e piva. E piva një kafe normalisht. Por do t'japim dhe një gotë roze. Patjetër, me kënaqësi. Artjom Bakaj, faleminderit, mirë se erdhe në një gotë roze. Faleminderit, mirë se u gjeta. Faleminderit shumë për ftesën. Edhe në fakt tek emisioni jot është herë e parë, po nuk e di, po më jep një energji shumë pozitive fatmirësisht. Do shënosh emrin tek lista, do vish jafër-jafër. Me kënaqësi, me kënaqësi. Jo, ja, unë vi patjetër gjithmonë. Për më tepër tek njerëz që unë ndihem mirë dhe ambienti është i mirë, unë vi gjithmonë. Ola shënoje këtë që tha. ta kemi për herë aty. Si thoni, duke qenë se ju jeni të tre influencer, bëni nami në rrjetet sociale. Jona ka filluar, Jona ka bërë çka bër, po do flasim për Jonën. Si thoni të bëjmë një selfie të gjithë këtu të ngrihemi në këmbë, unë të bëj një selfie dhe ju të më postoni në faqet tuaja që të më ritë follower sa. Wow. E jani këtu. Ja, unë do dalë këtu në të sepë që ta bëju në selfin. Okay. Unë po dalë këtu në mes gocave. Sistemo unë i mirë. E kemi besoj. Mos folë, Angelina, se del me sa, edhe njërë tjetër. Edhe njërë tjetër, qesh pak si qesh e... Ja ku është dhe foto. Okay. Do të apostoj, do shikoj sa follower sa do marrë nga Angelina. Ose sa do marrë nga ty. Të do thosha unë. Apo s'do e postosh ti? Nuk do e postosh? Po të bëri post, do të bëri post. Do ta postoj patjetër. Ndërkohë kemi edhe një telefon këtu, të gjithë tre shikuesit që na ndjekin mund të na kontaktojnë në numrin ton të telefonit, të cilin do ta shënoj regjizorja këtu poshtë. Dhe sigurisht kush ka pyetje për t'i bërë të ftuarve tan, jeni të mirëpritur. Pas spec apo me spec? Çfarë do lloj speci ke brenda, le të jenë pyetjet, unë s'kam problem. Pyetjet me spec mi lini mua. Me që gocat e kanë problem. Tani që ka fiks me mota. Me spec. Me domate, me pyetjet këtu do t'i bëjmë. Okay. Atëherë, do t'i më njëherë në tem. I heqim këpucët për të hyrë brenda? Patjetër. Do të fillojmë si ka qenë fillimet tuaja? Fillim me Jonën një herë, duke qenë se është s'donte ta tregonte moshën dhe është më e madhja në moshë. Okay, respect. Pra, okay. Është më e vogël se unë, po më e madhe. Më e madhe nga ju. Okay. Jona, si ka? Faleminderit shumë për këtë ta paça dorë. Okay, po. E presim këtë, s'ka gjë Jona. Jo, nuk e kam problem. Nuk e kam problem të themas që jam 39. Autoironia këtu është në kulm, këtu që të gjithë na njohin dhe e dinë që bëjmë humor. Jona, i bëfsh 100 vjeç. Faleminderit. Sa rrot na ftosh në ditë lindje, vazhdoj. Patjetër. Fillimet. Fillimet e mia është sa ishte hapur Instagrami, unë sa kisha dalë nga Big Brother dhe atëherë ishte ai viti i 2014-s, që Instagrami po merrte bujë, domethënë 2013 ka qenë pak më përpara dhe në 2014 kur unë kam dalë nga Biku, atëherë kam hapur Instagramin. Mm-hmm. Por nuk e dinim se si do funksionon, të e hapnim kod për qef, postonim në një foto. Mbaj mund atëherë që e kam nisë me zero follow normalisht, po ta kisha pasur pak më përpara, mm-hmm. do me thonë Instagramin t'ishtë kjo që rëso dhe unë t'isha në Biga ko, ma ndoshta do kisha dalë me shumë follow. Ta garantoj, po ndërkohë isha me zero. Kush ishte ndjekësi ju ti pare, mban më? Oh, jo, të lutem. Këndoqe ti,
të parë. As kjo s'më kujtohet. S'të kujtohet. S'të kujtohet se kam qenë dhe shtatzan dhe shtatzania punët e vetëm. Ginekologun mund të kesh ndjekur. Ndoshta. Jona. Po mbaj mend që për një ditë un kam hedhur një foto të shtatzanis dhe kam marr 20,000 follow. Në një ditë dhe ishte një super boom për mua. Në atë momentet kishe 20,000 follow. Atër Instagrami ka qenë shumë pak follow. E kuptove Artion, nëse do të bësh influencer, duhet t'jesh shtatzan, dhe të bësh një foto, nga shtatzan, një foto shtatzan. Në 2014-10 vjetë para. Në fakt, kam qenë iftuar edhe në emisione tjera për këtë temë, dhe gjithmonë e kam thënë që ky profesion më shumë i përshtatet gjinisë femërore. Nuk e di pse mendoj kështu në fakt, mendoj se... Se ju s'mbeteni shtatzan. Veç kësaj që zbëdhemi shtatzan, neve bëjmë atë pjesën tjetër, do me dhenë që femra mund bjeri shtatzan, po kjo nuk reklamohet. Se reklamon do të këta. Se nuk e reklamojmë do të. Ha, por gjithsesi ne me mundësi që kemi jemi sajuar, kështu si çuna, si gjini mashkullore, kemi gjetur dhe hapësirat tona për të bërë influencer. Unë në fakt nuk e kam pas në plan, më ka ardhur ndoshta nga që para 2 vjetë gjys, 3 vjetë pak a shumë ka qenë daljet e para të mia televizive. Edhe duke parë që unë punoja shumë orë tek puna ime, përkushtimi ishte shumë i madh, lodha ishte shumë e madhe dhe puna më rrëmbente gjithë atë ditën dhe atë çfarë unë kisha në mendje për të realizuar ose për të bërë diçka të bukur. Edhe më pas, duke parë që TikTok-u ishte shumë lartë, Instagram ishte shumë lartë, thash pse jo, gjithë të sakrificë dhe mundim që ne bëjmë me daljet tona, me sakrificat gjitha, thash ta shfrytëzojmë me një benefit mbrapsht. Para sa vitesh e ke hapur Instagramin dhe pse pikërisht e hape? Atëherë, këto janë gjëra të kohës dhe nuk mendoj se ka një arsye konkrete pse unë kam hapur Instagramin, se Instagram hapin gjithë sot. Instagramin më shumë unë kam hapur. Në atë kohë, për shumë mund të këtë thënë një miku ytë, këtë thënë, dëgjoj, hapë Instagramin se të ndjekin shumë femra, mund të njohësh vajza, se një arsye ka. Gjithmonë, një arsye të shkjoda, ne jetojmë. Dhe Instagramin e kam hapë në duket para 6 vjetë e 7 vjetë e mos gaboj. Por ishte si që mund të këtë njëri normal, që ka vetëm njërzit e ti të afert, ose ndjek dhe për shumull personajet famë shumë, ka që pa patur një follow ben nga ta dhe si një person i thjeshtë shumë. Nërsa, që nga daljet para 2 vjetë e gjysëm, aty pas taj filloj që Instagramit të rriteshin followersat, të rriteshin shkëmbimet e eksperiencave me personat të cilët e bënin këtë profesion, se unë e quaj profesion. Kjo meriton kohën e vetë, meriton përkushtimin e vetë dhe të kthen mbrapsht të ardhura monetare. Pra çdo njeri që bëhet personazh në një emision televiziv, ka mundësi të bëhet një influencer? Jo. Pse jo? Dhe pse pikërisht ju? Në fakt, unë e mendoj jo, sepse për të qenë një person që të marrësh famë sot është bërë shumë e lehtë. Edhe pa qenë fare personazh publik, futesh TikTok, kemi parë shumë mirë llojin e degenerimeve që janë përhapur dhe shumë i frikshëm dhe ky lloj këta persona quajnë veten influencer dhe të famshëm. Por për mua kjo është komplet gabim nga atë që ka duhet të përmbaj kontenti i tyre. Domethënë, të jesh influencer dhe të shpërndash vlera është diçka ndryshe nga këto antivlera që ne po shohim ditë për ditë. Këta mund ta konsiderojnë veten çfarë duan, por si konsideron antivlera? Antivlera unë quaj persona të cilët shesin imazhin e tyre, degenerojnë dhe ofendojnë nga mëngjesi deri në darkë për përfitime monetare. Tani po kalojmë tek TikTok, u flasim për TikTok, no? Kjo është më i shpeshtë me këto gjëra, ndërsa Instagrami është më. Platforma ja lejon, aty nuk kemi fare mundësi të flasim. Unë s'kam fare TikTok. Platforma mund të lejojë shumë gjëra në fakt, por njeriu për mua duhet të ketë një moral, një sedër dhe çmimi i fytyrës është shumë herë më i lartë se sa thjesht disa klikime në Instagram, klikime në TikTok. Çmimi një gifti. Po, sepse sot për shembull këto gjëra, ky lloj imazhi ndoshta për ty nuk të ka shumë rëndësi, por një të ardhmë nuk do të paguash dot shlyerjen e këtij imazhi të rëndë ti po shkakton vetes tënde. E sa mirë që ke kuptuar herët, ne për shkak të kuptuam shumë vonë se ne nuk kemi patur rrjete sociale, po kur dolëm filluam të trembeshim. Angelina, kur e ke nisur? Para 13 vitesh kam qenë në vit të parë fakultet. Dhe pse e nisë thjesht një faqe Instagrami për të postuar foto? Si ka nisur? Është shumë e lezetshme si ka nisur. Bëja foto me telefon, kam patur një telefon të thjeshtë që foto arrinte të bënte. Tek një faqe muri bar dhe universiteti që mos i hyr shumë gjatë, po pak a shumë. Jo, mund të flasësh si të duash. Domethënë merr shumë komplimente nga mikeshat e mia në universitet, edhe në gjimnaz ka ndodhur sa bukur vishesh, pse nuk e tregon më shumë për televizionin, se televizioni ka qenë atëherë të marrësh pjesë televizion ose emision, gjë që unë nuk e shikoja veten, po Instagrami ti jep ajo platform, ti jep mundësinë që ti të jesh pak më e lirshme se normalisht është vetëm një foto, pavarësisht se hapa sapi ti mësohesh edhe me video dhe bashkë bisedon me ndjekësit e tu.
Ka nisur me këto fotot e bardh, në sfondet të bardha që unë bëja duke të reguar veshën time, hapa Instagramin, kisha shumë pak ndjekës normalisht, nuk ishte qëllimi im fare që të kisha një blog, ose të njësha, të isha e famshme, jo e jo, asë nuk e mendoja, asë tani nuk e mendoj. Nisi duke e patur privat Instagramin, vjen për të qeshur, se kam qenë dhe jam në një marrëdhënie me bashkëshortin tim, ku ishte në atë kohë, ne vetë ishim të dy të vegjël dhe Instagrami e trëmpte, duke thënë, jo, Instagram, ti do bësh personazh, do e lësh public, e thashë, unë do e lë privat. E lija privat ditën, natën, e lija pari. Sa mblidhje. Po, sa mblidhje ndjekës. Jo, isha gjithë, shto eshin 200, 300. Do më thënë, atyre ishim shifrat e frikshme të follow. Tani është me thjerë se ti e ke public dhe nuk e matë do taj shumë, se njerëzi mund të shojnë dhe nuk të bëjnë follow. A, kjo më ndodhë mua. Po, do më ndodhë. E dhimshme. Shumë. Dhe... Po, na shojnë dhe s'na bëjmë follow. Këto, do më thënë, kanë qenë fillimet e mija, që unë i quaj pak me sakrifica, dhe i sa të mirë kuptojësha në qift, që Instagram i është diçka e këndshme, unë të regoj veshjet e mija, marë komente, se dhe komente nga bëjë që, fisa do që nga komplimentojnë në shkollë, në kafene, dhe komente të ishin shumë bukura. Jo, nuk ka patur negativitet atërë. Qëfar shikon më te për sot? Asë shumë profile private nuk ka patur atërë. Qëfar shikon më te për sot? Komentet? Shpërndarjen sa veta e kanë dërguar diku, apo sa e kanë ruajtur? Komentet. Unë vdes kur ma shpërndarjen. Mirë, dhe kjo interesantë. Unë shikoj sa e ruajtur. Vdes të mendosh se qëfar janë duke thënë personat e tjerë. Vdes kur ma shpërndarjen, këtu ka plasë të ashtë themi tani. I 130 veta të ashtë themi në një foto time. Po, vazhdo, Angelina Falk. Jo, dhe më paka shumë kjo ishte ajo si nisi. Dua vetëm të theksoj diçka që në fillim të pak të ne blogere që kemi koqë me emje, kemi nisur pa e menduar se ku mund të arrinim, pa e menduar se sa mund të shkonte numri ndjekësave, pa e patur të thjesht duke dalë në emisione që të t'jepni atë avantazhin, sot ke shumë platforma, ke botën e televizionin që mund t'ja pi avantazh duke marrë pjesë në programet të ndryshme, në atër e ishim vetëm mund dhe sa follow do vi natën të zgjëshim gjithë të gëzoheshim. Të gëzoheshim, po pas taj filluan të më ndishin personaje publik dhe aty unë kam marrë, në që ose unë kam marrë emocione, kam marrë momentin kër mua më ndishte x personaje publik edhe më bënde komente për veshjen, unë nuk e di, thosha okej, po shkoj në drejtë rrugës e dur. Cili ka qënë ai personaj publik që të ka bërë follow i parë? Si që di, a që dhe bërë të kutja? E Nada Kolla ka qënë dhe... E Nada. A, do me thë që të marrë shumë shumë. Po pra, komplimen nga një stilista. Se unë adhuroja, okej, akoma dhe adhuroj, pa dushim stilin që ka, po e adhuroja atere se ka qënë crazy komplet në stil dhe më përputhe jaqë shumë, do në kishim shumë veçanti në stil. E ndishja me shumë qebë. Dhe ka veshë ndoj njëre, Nada? Jo, ta një që përmendoj s'kemi patur mundësi. Nada, Nikola? Pra, do ishte ide e mirë. Nëse në ndjekë e dashur, e di që në ndjekë dhe do të vishë një ditë. Kanë qënë këtë emocionet që asë njërë nuk do kemë siklet për t'i thënë. Kanë qënë këtë emocionet e forta kur meri dhe nga personajet publik. Komentet pozitive, pastaj filluan Aulona dhe Fatma, kanë qënë dy personaje që më ka dhe një shpisht të papar. Po, Aulona dhe Fatma, që të më ka dhe një shpisht të papar, duke më rëftuar në radio, në televizionet, dhe duke më nëzirë dhe në story, se pastaj filluan story, pa që story ka për publikim në profil, gjë që për mua ishte një mbështetje shumë e madhe. Jona, sa lek ke fituar ti nga Instagrami? Sotë? Ti të bën grobë. Se ti, jo, tani, shkallë. Unë e di, po, mendoj se do jeshe si sinqerë dhe do të thua shvetë. Se ne këtu për të folur jemi. Më falë, një, se ka marrë duhe smurë, sot se nuk këtua do t'jo. Ska gjë, ska gjë, Jona. Se bërë fakt. Do të shërojmë, Jona. Ok, shpresoj. Do të shërojmë. Tani, sa leke fituar në këto vite, këto vitet, 6-7 vitet e fundit, nga Instagram. Ndërko, shikojmë followersat e Jonës 178K. Pa. Real, të vërtet. Ok, këtu mbaje ju lutëm, po vazhdo. Nuk mund ta them, sepse asu nuk di një shifër të sa. A, temi një. U ble një shpi. U ble një shpi. Pa. Më ka, ishë mirë. U ble një shpi për sa ko? Jo, e di pëse. Sepse je goxha ko në Instagram. Dhe shumë mirë, të rinë që në ndjekin, mund të kuptojnë që nga Instagrami fitohet. Pa. Sa rini lundroni kotë në Instagram, shikoni se qëfar bëjnë të tjera dhe mereni ata luanët e tas tjerave që meren të bëjnë pis figurat e vajzave në Instagram, bëni punë edhe fitoni nga Instagrami. Okej, unë nuk është se kam hapur për punë, apo si që mund të apërdori Angelina sot e ka, unë nuk e kam primare Instagrami, do me thonë, do merem, do punoj, sepse më sjellë fitime mujore. Kam benefite, pa diskutim, nga Instagrami plot, por unë fitimin më të madhe kam pas kur zhvilloja giveaway të atërë. Sa giveaway ke organizuar? 10. 10 giveaway, nga sa... Dhe sa makina kam dhënë?
Makina e di unë, po do të pysim pytje tjetër. Pa. Sa firma të ndishtnin? Do me thënë, nëse Angelina do merte pjesë në giveaway në tëndë, sa firma duhet të ndishtë? Sa biznese? Po, sa biznese? Ka rritu maksimum 70. 70, nga sa i ve kepi në ta? Keni makinë në logaritëse, po. Do të bëj logaritja. E zëmë, për shumë, e zëmë. 70 biznese. Kam qënë e lirë, këso. Kam qënë e lirë. Digja, te 500 që ke qënë? Tani. Angelina, bëj gati. Jo, jo, duro, se blieshin makinat. Prej, ja, tani do të bëjmë dhe logaritë. 35.000 euro. Jepnim bizneset, do me thënë, sa giveaway ke bërë? Shqyqë që zbëjmë giveaway, se do më kishe falimentuar. 10 giveaway. Ka. Herë 10. Jo, jo, jo. Se thua një shpiti. Se thua një. Dalem e se, më shohë që aty janë do heqës. Ke kamerat e dira. Firojnë ta. Ke kamerat tani. Nga këto, 35.000 euro që i ke bërë për një giveaway, sa makina ke blerë? Kam blerë, kam dhënë ke një giveaway, kam dhënë 4. 4 makina. A, ta shimë mos mi lugarisa, ma se... Sa bleve makina. Nuk në baj mënd, mereshe me nageri me këtë punë. Jo, se bëjumar, po e di që giveaway e tua kam shkuar me shifra. Po, të frikshme, kam arritur një numër komente që kam thyrë rekord, ke 600.000 komente. Po pëse e lejo? Mund të bëni pyshtje... Po, e lash, sepse... E shikoja që ke givuaj i fundi nuk është e pajetës të shumë, do me dhënë bizneset, po pagua një farë të shmimi, po kërkojnë të marrin dhe një shumë, për shumë 10.000 follower më brapsh. Duke qënë se dhe bizneset sot, po kanë janë bi 100.000, nuk është për i nevojitet më, e bëjmë vetë promocionin, se doli dhe promocionin që bëhesh edhe. Nuk pohet së të më, do me thënë, është t'i gënjeja, nuk mund t'i gënjeja, nuk ishte më sukses, sa do jepja makina. I bit jepja në i shpi pas taj qës. Ndërkohë, sot s'ka shumë më, gjokre që vazhdojnë të bëjnë giveaway, ke bërë ndo njerë giveaway? Ja, unë mund të kemë bërë në TikTok, për qef që kam të ruar gjyra veshjet mijat një kapë. Vetëm këta. Angelina, si të kontaktojnë firmat të ndryshme? Do me thënë, jetohet nga Instagrami dhe nga TikToku? Pa dyshim që pa. Sa lek fiton në muaj? Ja, një... Se këtu jemi... Se kam bërë, ja, nuk e kam bërë. Ta, shi unë i tregova, Angelin, hapi letrat motor dhe nga trega. Situata jote është të gjë, se ti bëje disa lojrë. Po, po, mirë, pa lojrë, pa lojrë. Shumë, një mesatare, një mesatare, sa mund të shkoj? E një vajze që punon blogere në Instagram. Shiko, kam parë shumë në shumë intervjisa që janë dhënë shifra dhe pasaj është bërë këshu buje madhe. Nuk jepet dot një shifër se çdo kush ka çmime të ndryshme ose patjetër, patjetër. Po sa për mendimin tënd, sa duhet të jetë një mesatare ose nga sa fillojnë blogeret dhe nga sa përfundojnë do t'jau bëj nuk e kam të qartë. Për shifra nuk flas dot, nuk e kam të qartë. Të të bëj një pyetje të drejtë për drejt. Jo sa lek merr. Shumë e drejtë për drejt. Sa lek fiton? Nuk e kam bërë asnjë llogari, se mua si më vini prish për qefin tim dhe nuk e kam dot buxhetin. Atëherë, të të them, të bëj një tjetër pyetje të drejtë. Sa lek prish në muaj? Mjaftueshëm që ti plotësoj vetes time disa gjërat. Moja Angelina, moja Angelina. Moj strego ka qenë ka punë. Jo, zana nuk dua vërtet. Po do të bëj shoqe të ngushtë, do të them muhabetet e mia. Jo, dhe un pas kamerave ti tregoj vërtet muhabetet e mia, po jo, e di pse se fillojnë prien pjesë dhe shfaqen në TikTok. E kuptoj. Edhe aty fillojnë komente shumë negative, lexoj nga prindrit tan të gjitha komentet, nga fisi jon, nga familjet, kështu që më mirë shifra jo. Po e ruan, vazhdon ta ruajmë imazhin. Rozana fitohet mirë padyshim, nëse ti di të punosh mirë, ti je dhe ti është vërtet korekte me ndjekësit në ratë parë se sa biznesin, duke bërë marketing për gjëra që ja vlejnë. Sot ti ke pa fund brande, ke pa fund tregti online, mund të quajnë biznese online, në që se ti arrin të përzgjedhësh brandet më të mira dhe ti përdorësh vërtet duke filluar me skincare, me shampot e flokve, dhe ti asugjerosh ndjekësve që ty të ndjekin, ty do të funksionoj, sepse aty edhe biznesi do ketë shqitje, do ketë interes. Mendoj se duhet jetë korekcija në radhë parë që ne kemi me në sajtë bisedës që po bëjmë, për më vindë dhe pyetje që ndoshta nesër pas nesër mund të më nevojitan dhe mua, jo na, se nuk i djetë, këta të rinjë din shumë, ne si jemi akoma të abdetuar. Sa lek merë një juve në muaj? Në fakt, si që thashtë dhe në parë, kjo varet në bazë të përkushtimit, ka qenë një farë kohë, kur unë isha në emision e parë që kam bërë dhe dilim gjotë ditë, dhe aty kërkesat kanë qenë shumë të larta, në fakt. Për të bërë bashkëpunime, promocione, reklama, giveaway, kemi bërë gjitha ajo në këto shifra. Por, ka qenë një kohë që ne kemi qenë shumë mirë, mendoj unë. Dhe
Unë jam një njeri që me kë jam, kam kënaqësinë të paguaj gjithmonë, nuk i shoh këto gjëra. Dhe duke dalë me shoqëri, me familje, me gjëra qefi për vete, shifrat kanë qenë të mira, mendoj unë. Ja u bëj këtë pyetje se kam parë dhe kam dëgjuar siç tha Angelina, shifra të çuditshme ndonjëherë dhe të pabesueshme. Okej. Unë nuk e kam problem të them shifra në fakt, sepse në fund fundit ato janë fakte, askujt nuk ja kemi vjedhur, kemi bërë punën tonë, jemi lodhur, pak me fat. Ka qenë një farë kohë, siç po thoja që mund të fitonim edhe 8000 euro në muaj. 8000 euro në muaj 105k. Po, 105000 ndjekës kam në fakt. I ke të vërtet të gjithë? Unë jam real, si këtu si aty. Ky jam. Kyja. Këja kanë ardhë nga giveaway, kanë ardhë nga impenjimet e shumë të televizive dhe kaqë. Ka qenë një kohë, si që përthoja që mirë një mdikut e 8.000 euro, 7.000 euro në muaj, se vare në fakt... Pas përsa ke qenë ti që ke dalë si pjesë në... Apo jo, s'ke qenë ti, se ka qenë një qunë që ka thëmë për një vlerë të njashme dhe ka dalë TikTok, apo jo? Jo, unë s'kam dalë asë njerë, s'kam folë... Sa të e në muaj? 8.000? 8.000 kam pas bërë në muaj, por... Po tani? Tani e kam mullur pak të, sepse kam profesionin tim në parësor, që është e vërteta dhe kam bërë diçka tjetër. Shumë në totale. Nuk kesh një pun tjetër dhe merë si Angelina, që të merësh vetë me atë edhe mund të arrish një shikot të tjetër. Angelina, të nuk kesh një pun tjetër, rë? Ja. Bënë vetë me kote të plotë. Që do të i përpushtohet? Drejtësi, masë e... Dhe nuk e vazhdojnë profesionin tënë? Ja. Nuk e ke dëshirën të vazhdojnë? Jo, nuk kam dëshirën. Nuk ka të bëjtë e këta ardhurat, thjesht nuk më pëqenë. E di si me ndojnë Rozana, njerëzit duhet bëjnë atë që bëjnë më mirë. Do më avokate, notere, të bëjtë aji që ka pasion, s'kam se t'ja marrë vëndin as kujtë, të zi një vënd aty në zyrë. Jo, e saktje, po profesionin e zgjodhe vetë, do me thënë... E zgjodha. Dhe pas taj? Thjeshtë sëse më pëlqenë për t'a vazhduar. Mami, që lidhje ka me Instagramin? Qëka, mami është një personaj që unë i them t'i ke lindur në kohën e gabuar, t'kishtë e qënë në këtë kohë, më ere, do kishtë e qënë shumë e sukseshme, se është... Jo se është mami im, po është shumë e veçantë, si në veshja, si në karaktere, drejt për drejt. Ajo kamera t'i ka shumë spontane, ndo njerë unë nga troj story dhe i fshim, dërsa ajo me një story është shumë e natyrshme. Mami ti pëlqen t'a bëjë, nuk ka përfitime mamiet, flasim hapur, nas dhurat, as gjë, nga i shkruajmë biznes e nuk i hapë mesajet. Mami yll, mami të puthim. E qëmë të ku në studion e një gotë roze, po jeshtë shumë e bukur. Edhe të mirë presë një të shtunë ose të djelë tjetër. Ndërko, Jona, si i zgjedhë këto temat e postimeve? Nuk i zgjedhë fare. Të tash që nuk është se unë jam një influencer si Angelina që meret me kote plot vetë me Instagramin. Se ti ke dhe biznesin tënë? Kam biznesin tënë, kam punë të tjera plot, plus që jam dhe kam dhe 3 fëmijë. Kam dy goca, me gjithë burin, dhe qënë në vjerë, se me thëmë 3 fëmijë, duan po në vedë, me thëmë. Kurse Angelina, pasaj s'kam nësë ndo një ndim, Angelina ka sa 2 filipineze kishe, vjerën dhe mamin, që të bëjnë djerë. E, isha kështu ta shë pritak, ku i gjitha unë filipineze. Kështu që të lutem shumë të bësh, do merësh me shpinë, do merësh me Instagramin, me fëmijët, me burin. E, ka dhe shkenin, Angelina. E, ka dhe shkenin. Jo, të plasim të këtema me fëmijët, pa dushim që vjera, mami janë një ndim shumë. Nuk po të them që nuk kalon kohë, sepse ti ma dje e poston djalin shumë. Vjena i momenti ditës që Damjani nuk do më as mami dhe as... Se prishur njerë pushime, ti kishte prishur njerë pushime. Po, Mirozan, se ma kujtove. U këthyem. Po, fotot nuk i kishe lënë. Se unë nisëm atë fundjavë dhe thamë do kalojmë një fundjavë qift. Pas njëri tjetër bashkë me bashkëshortin, se do dy patër një sezon shumë të lotëshëm. Dhe sa shkua mu akomoduam në hotel, marim vërë që Damjani ishe me temperaturë të lartë, pa dyshim u këthyem. U këthyet, por fotot i kishe bërë të hotelit ku kishe qënë. Po, mirë, bëra, bëra. E kishe shumë e marketing në hotelë, pas që kishe taguar hotelin, po hotelit ja kishe bërë qokon. Po, po, është një gjë, Rozana, në qëfëse ti me përsi për të bërë diçka, është njësoj si ardi aktu, në qëfëse o ma përsi për të viktu dhe Damjani të ndjej pak pa qef, ose të më dilin një angazhim e rrugës, unë duhet të vitë aty, sepse është detyrim në rrath të parë. Ashtë më te për të ti me biznesin, bje dakor për qëmë prezent, për të bërë marketingun, a i atë fundjavë ose një ditë të caktuar e ka planifikuar që do ketë x postime nga x personaj, dhe sigurisht që ti do bësh maksimumin tënë që ta mbyllësh punën, dhe më pas e largohesh për... Qartë, sa mbaj mundun, Jona i ka për një faqe dhe vajzave. Një faqe të tyre, në madje vajzat bënd dhe një giveaway për fëmi. Po, me sa ga... Po, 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 e vërtet, kanë dhuruar 3 makinat vogla. Sa shpia fitove aty me atë? Me atë, jo, jo. I ke bërë personajë dhe fëmijët, pra. E di qërë bërë me atë fitim, se tani më kujtohet, me gjithë fitim, se kam bërë dy giveaway me gocat, njërë nga ato gjithë shuma që umblodh e legve, i kam quar ke shpia e fëmijës në Durrës, dhe nuk e kam publikuar vetëm një story, dhe nuk është se i më shova shumë, sepse t'ja të regoj botës, por që
i kanë çuar atje të gjitha fitimet. Edhe duke qenë se jemi pikërisht në këtë temën e shtëpisë së fëmijës, të gjithë fëmijët e vegjël, le t'i bëjmë një apel të gjithë blogereve, Angelina, me që jemi këtu, që të bëjmë pak më tepër për fëmijët, për jetimet, për jo vetëm të Tiranës, po para 2 muajsh kam qenë në qytetet e Shqipërisë, edhe un po si Jona, po ndoshta preferon të mos i thuash ti mbash. Jo, kam bërë vetëm një story më tepër për të thënë që për të çuar ndihmë për fëmijët. Un kam qenë tek jo në Sauk, te ka adresa aty. Patjetër që duhet bërë më shpesh, por dhe publike nuk bën dot Rozana, sepse njerëzit thon pastaj ti po e bën për Instagramin, për TikTok, un apo. Kur si bëm se si bëjmë? Madje un kam bërë një video në TikTok dhe e kam nisur me këtë, mos e merrni për keq këtë video, merrni si një mesazh. Unë nuk arrita do të xhiroja brenda qendrës se nuk lejoj padyshim. Por që tregova pak a shumë se çfarë çova më tepër ushqime, veshje. Ishin shumë mirë, ju por do ndiheshin pak më mirë nëse do shkonin më shpesh, më shumë njerëz që kanë dhe më shumë. Edhe le ta bëjmë pak më shpesh, duke filluar nga unë edhe duke përfunduar të gjithë stafi një gotë roze. Po. Unë nuk është se çova shumën e lekëve, po pyeta se për çfarë ka nevojë, sepse duke dëgjuar se mos dhe i kam bler të gjitha ato, kishte nevojë për një furr, për veshje, për lodra, për gjërat që i duheshin për kuzhinën, për gatimin. E vërtetë është, po, dhe më tepër kërkojnë edhe gjëra ushqimore, qumë, panolina, shumë gjëra të tjera. Artion, ke ndonjë ritual para se të postosh, për shembull, lahesh 3 herë? Po di unë. Dy herë me dorën e djathtë flokët kështu a ri 3 herë skiça, ka ndonjë ritual? Nga këto ritualet nuk bëjmë, po imazhi duhet të jetë shumë i rëndësishëm, mundohemi të jemi të kuruar, që është e vërteta, edhe kameramani të jetë shumë i saktë. E disa punë ka i kameramani jo dora ti, e puthin përpara se të fillojmë dorën e kameramani, se ka shumë rëndësi, domethënë këndi ka pjesë të fotos ose të videos që do bëhet. I bie që ke blerë në një ne kemi një aparat, po, një aparat që i nxjerr në mënyrë profesional, po, i nxjerr në mënyrë profesional, pastaj editojmë, i bëjmë bashkë. Aparatin e bleve me lekët që fiton nga Instagrami, ëh, apo? Po, s'da merrni pa lekë me aparatin tani. Jo, jo, kemi marrë me lekë aparat. Aparatin tim të parë ma ka bler babi, që kam hapur blogun. Ta ka bler mami dhuratë? Mami dhe babi. E bën me aparat, xhirimet bëhen me aparat. Deri diku, sepse Instagrami ndonjëherë do të jesh pak spontane, jo shumë profesional. Ashtu, Jona spati mundësi se bleu shpinë se do ta kishte bler me aparatin. Jo, unë jam me celular, motë. Jona, prandaj do të desha sot në studi. Do kalojmë pak në publicitet. Rikthehemi pas pak në një gotë roze, po kalojmë shumë bukur sot. Jemi rikthyer në një gotë roze, po na shijon shumë biseda, sidomos kur bëhet fjalë për parat. Sa para fiton Angelina në muaj? Mjaftueshëm që të jem e kënaqur. Tani do më thuash. Mjaftueshëm që të bëj 3 postime në ditë, të jem shumë aktive në story, në TikTok. 3 postime në ditë. Tani sa duhet të bëj një influencer në ditë postime? Ta dimë ne. Story, reels. Ka vajza që zgjedhin që janë shumë të suksesshme dhe zgjedhin të postojnë vetëm 3-4 herë në javë. Personalisht un kam dëshirë të postoj 2-3 herë në ditë. 2-3 herë në ditë. Në Instagram, edhe 2 video në TikTok. Ke një orar të caktuar? Orar ka, po kam një problem shumë të madhë, Rozana, që unë kur i kam ato materialet në dorë, nuk duroj do të sa të shkoja i orari, ora 7-8. Jetë në orarin më të keqë, blokohet gjithë gjëja. Blokohet gjithë gjëja, thua. Po, si poston? Ke oraret e tua dhe sa story dhe sa reelsa? Atëherë, unë përdor më shumë story dhe gjatë ditës, dhe reels mund postoj 2 ose 3 herë në javë. Në fakt dhe orari është 6, 7 mas dite, 8. Këto orare janë orare që jesin më shumë. Jo, na me orës si e tja. Këtë si regu. Ashtu nga ora 6, 7. Atëri marro punë të shpistin? Pa, pa. Jo, më dërë, unë postoj kur në vinë, nuk ndjek fara asë orare asë i gjë. Edhe mundohem që... Si sa po në atë 6, 7, ne? Tani ndjek apo nuk ndjek orare? Jo, ma jo, ja, po të... Po flisja pak me ironi, kështu. Po, po, ironia në këtë panel është kryesori, vërtet po bëjmë ironi dhe... Ne po flasim për bukën e gojës këtu. Po, i pranojmë, po. Por që jo, ke të drejtë se kam dëgjuar shpesh të orari, gjashtë. Këto janë orare që njerëzit janë shumë aktivi, janë të dalë nga impenjimet e tyre. Ke parasysh kur lë punën, se puna me shumë në Shqipëri është 8-4, 8-5. Ti më duke dhe imaginarin. Dhe nga këto, nga punën, nga impenjime ditore, normalisht të gjithë futen telefon të shikojnë se çfarë ka ndodhur. I bën një shfletim të shpejt, gjitha... Po, unë baj mend, për shembull, dje po më kujtonë një bisedë time para një muaj, unë si di këto oraret kur postohet, se jam gjithë ditën në televizion dhe më thotë më merr dikush në telefon që merret me këtë punë. Postohet tani se i ke gjithë shtri që shohin telefonin.
Tash po ti ku i pe që janë shtri. Është ora, ora 9. Ndodhur që dhe ora 11 darkës është perfekte. Muam kanë ecur shumë postime në orën 11 darkës në TikTok, si në Instagram. Bashkëshorti çfarë? Problemi është nuk duroj dot. Për shembull kur ju hyni në dhomën e hotelit dhe ai do të shtrihet në krevati. Thuat i mos sa ti bën një foto? Kristi, që siç ka qenë që në fillim është akoma, padyshim që më mbështet se është diçka që unë e bëj vërtet me shumë qejf përveç pjesës që është punë, kam primare. Unë bëjt, më jep ti mua një gjaket e bëjt atë marketingu me pasion dhe dëshirën më të madhe duke i ndjerë gjërën më të mirë që ekziston. E kam vërtet shumë shumë qef. Asë nuk i shikoj fare ato lekët në fund muajt, pa tjetër më shiojnë kur i marë se është puna në fund të ditës, që unë pëpunoj dhe pëmarë diçka. Po, dhe bëj, si të shkoj me marketing, si jo në një hotel, unë e bëj një video, një foto, ndoshta me tag, pa tag është i të gjë, unë thjesht i ruaj kontentin, ato këndet e bukura për foto. Të dalim të Krisi, që Krisi akoma nuk është mësuar dhe unë këti i themë, akoma nuk e ke kuptuar që kjo është puna ime. Si e menaxhon ti kohën? Se Krisi ka raste, thotë lutem, jemi me telefon, jemi në tavolinë, lër telefonin, kjo është puna ime. Do të thonë, njerëzit akoma nuk, ndoshta nuk e kuptojnë dhe zë kuptojnë asnjë. Jo, për shkakun unë e kuptoj, po ti si e menaxhon kohën midis jetës profesionale dhe personale? Rozana, kjo është vetëm ajo që unë nuk kam dalë dot ta menaxhoj. E kam të pamundur ta menaxhoj këtë gjë. E di që është për të ardhur keq, sepse ti ke një fëmijë të vogël që të kërkon gjithkohës dhe ndonjëherë në TikTok marr komente se Instagrami është shumë pozitiv dhe i qet. TikTok marr komente të tipit, ti po bën video, ndërkohë që çuni po thoret mama mama mama, ndërkohë që çuni thoret gjithë ditën mama mama mama. E kam lexuar. Po, domethënë ka komente të tipit që të vëm pak aty dhe thuaj boll ç'a po bëj. Pastaj ti e kupton që kjo është një punë dhe duhet ta bësh padyshim, si me kompjuter, si me në televizion me kamera apo në telefon, kjo gjë duhet të bërë, mendoj unë. Qartë. Jo na si përgjigjeni komenteve negative, ka shumë. Jo, me nuk kam shumë. Unë i blokoj për shembull se zgjas fare po. Edhe unë nuk është se kthej përgjigje absolutisht. Lista e bllokut. Ndikur kthej apo? Ndërsa unë fakt në fillim e kam pas problem me këto komente negative, pastaj me se si çdo gjë kur ti mundohesh të bësh një hap ndryshe ose të ecësh në jetë, do kesh ata persona që do të shtyjnë, do të godasin, do të thonë çfarë duke bër, komente nga aty edhe mallkimes na ka lënë më pas thënë. Pastaj me kalimin e kohës fillova të fitoj imunitetun, edhe s'më bën përshtypje, u jap madje dhe ndonjë like tani. I them bravo, ke fol shumë drejtë. Tani un jam kurioze të di diçka tjetër. Për shembull, ju e keni filluar nga zero. Si ju janë afruar? Çfarë keni reklamuar në fillim fare që? Për shembull, jo në rregull, jona ka dalë nga Big Brotheri dhe e ka patur njohjen e njerëzve. Për shembull Angelina, një vajzë thjesht që vazhdon shkollën, që u bë dikush nga rrjetet sociale. Si t'u afruan ty? Shka, është e njëta gjë, Rozana, pavarësisht se, okej, ta mendosha njësë është e njëta gjë. Është njësoj si kur në televizion moderatoria do ketë sponsor një butik veshjesh që ta veshi dhe të ekzistoj reklama në televizion. Po, moderatoria e merë ose nga logoja televizionit ose nga moderatoria cila ka një emër. Ne menim nga ndjekësit që kishim, pra ne kishim 50 kënd ndjekës dhe më sipër, gjë që ato e përkthejnë në reklam dhe bizneset vetë kuptojnë që ty të duhet pak marketing. Pavarësisht se ne, që e kemi nisur që herët, kemi qenë vetë ato blogerë që ne kemi blerë veshjen dhe kemi bërë tak dyqanin, ë. Ti je realiste, domethënë ne kemi shpenzuar shumë më parë. Dhe këtë gjë në fakt dua edhe ta cek, sepse njerëzit ose të reja sot, të rinë sot mendojnë sikur vjen ti hap Instagramin 3 muaj, bëj ca foto dhe do të vi çdo gjë, do fitosh shumë. Kemi 13 vite, 5 vitet e fundit, 7 vitet e fundit mund të jetë që ne po fusim diçka në familjen tonë, pra po marrim një pagesë. Sepse 5 vitet e para, ose ndoshta edhe më shumë për disa të tjera, ne kemi shpenzuar duke filluar me udhëtimet, sepse ti duhet të udhëtosh, të krijosh content, duke shpenzuar me aparatin, me një telefon më të mirë, me kompjuterin për të edituar foto video. Sa kohë të merr ta editosh atë video në tani jemi mësuar dhe e kemi pak më të thjeshtë, ka dhe shumë aplikacione të thjeshta në vetë në iPhone që ti e bën, nuk ka rëndësi të futesh në laptop etj. Ti ke udhëtuar me lek. Ti ke blerë me lek, po në fund ditës i do vendosësh lokacionin sepse po shkon në një vendin, ti do bësh tag edhe dyqanin dhe kështu ka filluar, ë? Ka filluar kështu, ne paguanim edhe ndërkohë e bënim tag. Ka qenë pak a shumë edhe si pjesë e eventeve, Rozana, në qofse pe diskutoja me jonën pak më parë. Në evente ne shkonim, na vite ftesa shkonim me vrap. Në evente bënim tag, bënim ajo është marketing for free në fund ditës, sepse ti shkon aty ti e shpin një kot roze. Dhe ti shkon bën tag eventin dyqan. Ja u kanë kthyer këtë nder në një farë mënyrë që ju absolutisht jo, derisa ne kuptuam rëndësinë tonë në media, në media online flas. Kuptuam rëndësinë tonë që ai tagu vlen diçka dhe nuk shkojmë në evente pa patur një fitonën. Jona, shkon në një event pa pagesë?
Jo. Se ne tani kemi dhe hall, por shumë Angelina do hapi një brand të saj. Okej, okay? E marrim kështu. Dhe të ftojmë. Po, patjetër. Tani okay, Tirana është aq e vogël sa gjithë janë miqë e shok, ë? Vërtet. Mirë, shoku bëhet fjalë për biznese që i kanë miq tan. Po, pa diskutim që kanë vajza që ne ndiqemi me qef në rrjetet sociale, padyshim që shkojmë me qef dhe i uroj vërtet më të mirat ashtu siç edhe një biznesi që do të paguante. Por ndodh që janë biznese që ne nuk i njohim, pra janë biznese që kërkojnë postime të veçanta, që kërkojnë se unë vërtet mund të ftoj, unë vërtet mund të ftoj Jonën. Të lutem më bëj një po, si, qysh. Domethënë, nëse ti e mendon si punë, ti patjetër duhet do shkosh te parukeria, do shpenzosh ose jo. Është tjetër gjë. Po unë mendoj se në hallë shtemra është fakt për të rregulluar me parukeren, ndoshta edhe impenjimet familjare të gota të bëjnë pjesën e vet, duke qenë se janë familjare dhe normalisht shkon e kam vetë. Mirë, se familjare tani jemi ne, se s'kemi. Po dakor, ja, unë për shembull shkoj pa pagesë. Po dhe unë kam shkuar. Për shembull, ose do shkoj me një shok, ose aty krijon njohje, kontakte, domethënë ka shumë gjëra që unë mundohem ta shijoj edhe pa pagesë, nuk e vendos lekun po, bravo, prioritet. Bravo, nuk ti nuk e harxuar për shkuar pa, se ti s'ka shku te parukeri para se shkosh. Bravo, po, unë shkoj tek berberi para. Ke shumë të drejtë, e di pse sepse dhe unë kur isha në fazën tënde këtë gjë bëja, pra shkoja në çdo event, mua më ftonin sot për nesër, unë isha aty. Po, dhe sa, jo, në fakt, më mirë kohën porri me dy gocat e mia në shtëpi. Sa kuptova që nuk jam atje për të bërë një reklam, një biznes që. Po, mendoj se ka të bëjë shumë pushimi status. Ka të drejtë. Po jo, se un kam që pas vjen dhe mund të jap të shkuar me kur të vinë një ftesë, ti mund ta bësh një diskutim për rreth një pagese, po jo. Unë mundohem të shijoj këto edhe pa pagesë, nuk e kam prioritet. Tani do të thuash të vërtetën. Mos më thot as edhe mund ta thot, po se e kemi provuar vet. Ke reklamuar një objekt ose diçka që vërtet nuk është ai duri. Shiko, jo gjithçka. Një veshje një që nuk është e cilësisë. Jo gjithçka që ti reklamon ke mundësi që ta provosh, mendoj unë ose ti dalësh garant. Ajo në fundit është një reklam, ti mund ta bëj unë, ai mund ta bëj me promocion vet. Jo, e kemi bërë edhe kur diçka nuk ka qenë shumë e saktë. Unë jam. Nuk të dëmton kjo? Ka pas dëmtimet e veta, por jo në ato shkalla të mëdha, sepse në fund fundit biznesi kryesor i intereson ndjekësit. Këtë kanë më prioritet. Ndjekësit, duke rritur ndjekësit rriten përfitimet, rriten porositë dhe kështu. Në fakt jam munduar që me kalimin e këtyre fazave të para, se në fillim i kam për këto gabime, thojza, nëse mund ta quaj, jam munduar që të selektoj bizneset me të cilat unë mundohem të punoj. Por deri diku mund të jetë tjetër porosi që më vjen mua dhe një produkt cilësor dhe tjetër që mund të jepet klientëve. Nuk kemi ne përgjegjësi. Si zgjedh këto marka me të cilat do bashkëpunosh në një nesër? Unë varet nga kërkesat që kemi, se nuk i kontaktojmë ne. Për shembull biznesi. Pra, ata të zgjedhin ty, nuk i zgjedh ti ata. Po patjetër. Dhe ju i seleksiononi. Nga se i seleksiononi? Për shembull, unë ka disa firma që nuk kam dëshirë të bashkëpunoj sepse di që nuk kanë materiale të mira dhe njerëzit që më ndjekin mua nuk dua të punoj. Tani duket, mendoj unë, një faqe dhe një person që është serios në dallim nga dikush tjetër, domethënë që nga mënyra e komunikimit, e ofrimit që bën, e pagesës, e vlerësimit që t'jep, e vlerësimit që i bën produktit vet, domethënë ka shumë gjëra që të kuptojnë dhe momenti kur ty të vjen produkti në dorë që shef. Ose ti shkon. Jona si zgjedh? I përzgjedh? Jo, nuk i kanë përzgjedhur. Jona ka lëshuar kështu, është 10 giveaway nga 35.000 euro, 350.000 euro, nuk bëhet të dalë drejt. Jona dhuronte. Jona dhuronte, ndërkohë Jona e bleu shtëpinë. Po pra, e tani jemi te kjo vila tjetër. Kjo do thotë që ti jesh i drejtë në këtë botë, të është drejtë, është halli më. Jo, po, 14 makina që janë dhuruar. Janë dhuruar, nuk është se nuk ka lënë, nuk ka dhënë diçka. Jo, jo, ne kemi këtu tek produkti që Jona ka reklamuar, nuk ka bërë dallime. Jona nuk ka reklamuar asnjë produkt. Jona ka thënë kërkoni, ndiqni bizneset që ndjekun, nuk i ka reklamuar, dhe ndërkohë ka dhuruar makinë. Jo, është tjetër reklamim. Me reklamimi është kur Angelina për shembull reklamon një veshje, për shembull veshjen që ka veshur sot, e ka marrë në X butik, është kështu, është ashtu, e tregon çka ka veshur sot, e tregon ku e ka marrë, bën një make-up, një tutorial të make-upit, një tutorial të këtyre skincare-it. Tani ma thuaj pse nuk është kaq e thjeshtë? Po nuk është kaq e thjeshtë, Rozana, nuk është fare thjeshtë, sepse unë nesër është ditë premte. Nesër, që kam në plan për të bërë foto, shooting, duhet të bëj gati që sot një valixhe të madhe me aksesor, me syze, me çanta, me outfits të ndryshme, për të reklamuar brande të ndryshme të veshjeve apo aksesorëve. Por të përgjigjem pak për këtë pyetjen që ti bëre për sa i pyetje më fakt edhe diçka. Po, patjetër, ja sapo ta përfundoj. Për pyetjen që bëre, a ju ka rastisë të bashkëpunoni me gjëra që ju nuk do donit ose?
Më ka rastisur me biznese me veshje në fakt. Do më thënë dhe duat atë cek pak si gjë dhe ndoshta pse jo dhe bizneset e marrin pak si përgjigje. Që ty të marrin për të bashkëpunuar në një dyqan, butik, brand, në një qendër tregtare apo jo dhe të thonë ti duhet të reklamosh këtë outfit, ndërkohë që ky outfit nuk ka lidhje me ty. Domethënë kjo gjë më ka ndodhur dhe ka dalë marketingu më i keq i mundshëm. Sepse para nuk më shkonte veshja, e dyta unë në fytyrë ngrysur se nuk ndihesha fare vetvetja dhe isha kështu nuk do funksionoj. Domethënë mos e impononi që unë dua këtë bluzën, sepse një influencer, blogger, personazh nuk është një agent shitjesh që ty të shesë si xhaketën, ti thjesht të bën një marketing të brandit tënd. Dhe ti nxjerr më të mirën e mundshme nga biznesi, se biznesi ndonjëherë kam patur edhe këtë gjë që shiko, unë po të paguaj ty, po të sjell dhe 5 gjëra dhurat, që ti këto 5 gjërat ti nxjerrësh në rritet e tua sociale dhe zgjidhin 5 gjërat më koti që mund të kishin. Ndërkohë nuk të japin karton jeshil për të zgjedhur vetë se çfarë ti dëshiron të vesh. Unë zgjedh më të mirën që ndjekësit ta shikojnë, ta pëlqejnë më të mirën dhe të jenë kurioz për dyqanin, nëse dyqani do një feedback. Duhet të tregoj më të mirën. Angelina, po, ja pyetja një herë Artion pastaj. Jo, në fakt unë doja ta kapja këtu tek fakti që tha Angelina që ka shumë sakrificë dhe nuk është aq e lehtë. Në fakt, unë dua që ne të gjithë jemi pak më shumë realistë, sepse dimë se ku jetojmë dhe sakrificat që ka ky vend, këto që bën ti skin fade, këto, më fal, këto primet, make-upet e gjërat, mendoj se janë gjëra qefi deri diku dhe që i bën çdo vajzë. Nuk një sekondë ta mbaroj deri në fund. Nuk duhet të harrojmë që këtu ka njerëz që ngrihen deri në orën 5-6 të mëngjesit, punojnë atë 8 orë deri në 12 orë në ditë me sakrificë. E di shumë mirë që mund të thuash se kjo është zgjedhje e tyre dhe kjo është zgjedhje ime. Ja ta mbaroj deri në fund. Prandaj mendoj se deri diku profesioni jon nuk është një profesion që ty të kërkon një ngarkesë të madhe fizike. Po mirë. Për tepër kështu e mendoj dhe prandaj un kam vendosur diçka kam rreth 6 muaj. Mund ta mbaroj. Po. Okej. Më erdhi një përgjigje, po do pres dhe un. Ja, kam një unë përgjigje. Kam 6 muaj në fakt që unë vim nga familja ime është një klasë punëtore, domethënë që janë rrit gjithkohon duke punuar dhe jemi rrit me psikologjinë që ti duhet të punosh çdo ditë, të lodhesh, të djersitesh që të marrësh diçka mbrapsht. Oh. Dhe këto 6 muajt e fundit kam vendosur që gjysmën e përfitimeve që marr nga puna si influencer t'ia jap asaj foles që mua më ka rritur që është familja. Po. Oh. Edhe e shoh si diçka domethënë që jo punë plotësisht e lodhshme. E po mirë, ngelim këtu që ti nuk e shikon punë. Unë e shikoj punë. Zgjohem nesër që kam për të bërë foto, është ajo dita që unë duhet të bëj foto dhe marketing të brandeve që presin dhe shkruajnë në WhatsApp, në Instagram se nuk janë postimet, se vonojnë, sepse e duan. Ndërkohë që njëri është vjen në orën 6 dhe po pastron rrugën. Zgjohem në orën 9, padyshim 8-9, bëj gati çunin, e çoj në çerdhe, nëse nisim nga një rutinë, duhet të shkoj në 5 lokacione duke filluar Tiranë, Durrës, që të gjej lokacione të ndryshme që postimet të duket sikur janë bërë në ditë të ndryshme. Kjo gjë merr të paktën 5 orë. Ndrohem si tani sikur isha shtatzan me barkun. Te goja, përveç në makinë. Jo, flasim sakrifica pra, se tani këto janë sakrifica përveç atë zanjes. Dakor, këto nga kesa. Edhe si vajzë, okay. Okay, impenjimet si nën ti ke, si influencer, si influencer. Ti do mbyllësh për 5 orë foto në 5 lokacione që duhet të gjesh lokacione më të bukura. Më të bukura. Ti ke për të shtyp me buton gjithmonë. Të shkosh me makinë, te ai lokacion, të ndrohesh, të ndrohesh brenda. Edhe ajo është lodhje. Jo, po ja shpjegoj sa i shpjegoj sa i nuk e di. Angelina ka profesion, e ka profesion të parë. Do të thënë nga kjo ajo. Mi më ta sqaroj apo pse më ndërpret? Ta them dhe unë fjalin, të dëgjova, më dëgjova. Arrita dhe unë ta them në fjalin televizion. Me kënaqësi më të madhe. Se më vjen shumë bezdi kur e dëgjoj se ti këtë i thuaj se kam punë, këtë i akuzon dikë që e ka punë. Po, është tipike e mishkëve që e qefit e jona, një parukë ri, një gjë e quaj normal. Fajn parukeri kur dalë për shuti. Mbaj takat nga halli, po debilojemi nga halli, po të shuta nga halli kemi. Ideja është unë nuk i fajn parukeri kur dalë për shuti, nga bimi e kapim vetë për këtë që ndroj 5 minuta. Duhet të gjej 5 lokacione në Tiranë dhe në Durrës. Flasim për lokacion Tiranë Durrës, me qenë se këtu gjendem, mi kupton, mos flasim pasaj kur jemi në pushime, hoteli do ato tualetin më të bukur të dali, të tjerët bëjmë plazh, pina të koktelin, ti aty me foto, me video ti rregullosh. Duan të postojmë brenda ditës, ndryshe për çfarë paguhesh në fund ditës? Kjo nuk e ju. Jo, më kujtua një shprehje e Jovan Breur, tha, i fundi tra e lati jo vllatha dhe e kanë rregull. Kur këndonim ne në kohët tona, meqense un kam mbaruar Akademinë e Lartë Arte, profesioni im është aktore, dhe ju përkushtova këngës, muzikës. Dhe të gjithë që na shikonin që këndonim, mendonin se ne kishim punën më të thjeshtë të mundur. Në kohën time, fillonin mbrëmjet se nuk vinte bashkia të na i mbyllte në 12, mirë do ishte. Në kohën tonë fillonin mbrëmjet në ora 9
në mbrëmje dhe përfundoni në 5 të mëngjesit. Do me thënë, unë që ndroja në taka, nuk e di se sa orë. Ti një ditë shko në dasëm dhe lodhesh. Dhe punën tonë e quajnë qef, sigurisht çdo punë do përkushtimin e vetë. Sepse aq më tepër kur je grua, aq më tepër kur ke familje, mund ta kesh vetëm atë punë, mund të kesh punë të dytë. Sigurisht ajo që të nderon më shumë është që ti ndihmon dhe prindrit e tu. Kjo është një plus shumë i madh. Po që ti thuash dikujt ose qoft një kameraman i cili ri aty pas kamerës, dhe thuash dëgjoj, ti nuk lodhesh. Po pas dierës se nuk lodhesh? Ti nuk lodhesh, jo. Sepse un punoj tokën, sepse un atje në fshat dal në shi, dal, po ku e dim neve se në çfarë halli ka dalë sot për të më regjistruar mua kameramanin që kam përballë. Prandaj ndonjëherë është më mirë që të flasim në vetë të parë, tu e them për veten time një herë, pastaj për të tjerët, dhe ajo që na nderon më shumë dhe që të falenderoj që e the, është që gjysma e fitimeve të tua shkon për prindrit e tu, për ata që na bën kokën. Unë personalisht i kam vlerësuar dhe kur i kam patur gjallë, por nëse do t'i kisha prapë, do t'i kisha vlerësuar dy fish më shumë sepse jeta ka ardhur shumë e shpejt. Bravo, bravo. Edhe atëherë ti hajde prapë, edhe pse për ti ta unë. Jo, nuk për ti të fare, por atë çka thash unë nuk e trajtove siç e thash unë, mendoj unë. Ky është tjetër. Mirë, atëherë. Për profesionin e kësaj unë jam i fushës, unë nuk është që jam shofer autobusi dhe po vi po flas për influencer. Unë e di shumë mirë se çfarë kohë do kjo, e justifikoj pafund këtë si punë, e di shumë mirë. Sa mundime për në tepër kur jenë nën, jo, kur jenë nën, po nuk mund të themi që lodhja shumë e madhe në krahasim me profesionit e tjera. Në fund fundit, ju vajza dashra do thoni jeta është. Nuk do masim lodhjen e çdo profesioni sepse ka lodhjen e vet. Çdo profesion ka lodhjen. Unë do me thënë, kam arritur një gjë që mundohem të jem realist edhe falendërues edhe për gjërat shumë të vogla në jetë. Patjetër, si jemi të gjithë këtu në panel, besoj që gjërat e vogla janë më tepër, janë ato gjëra që bëjnë jetën më të bukur. Dhe ka diçka, te krahasimet që bëjmë veten time, duke munduar që gjithmonë të rritem dhe të përmirësohem, shoh vetëm mbas se sa njerëz ka më keq dhe sa rënd është situata. Jam falendërues i asaj çka jam, mundohem për të ecur përpara, por duke qenë edhe shumë mirënjohës dhe duke parë dhe mbas. Unë nuk po e kuptoj për çfarë jemi këtu të flasim sot, të flasim për se jemi influencer apo sa fatkeqësi na ndodhin dhe ka në për Shqipërinë tonë të varfër dhe të vogël. Jemi këtu për të folur për profesionin që kemi. Jo, në fakt mua problemet që mund të kemi janë popullit, bëjmë një temë tjetër. Jo, do të bëjmë një temë tjetër dhe do të bëjmë për problemet e tjerë. Po flasim për një gjë shumë të bukur, influencer. Është problem të flasë për problemet. Po flasim për një gjë të bukur. Po flasim për një gjë të bukur. Këtë me probleme do bëjmë një temë tjetër. Aq e bukur është aty duhet të bëj shumë herë më të lumtur se çe fakti që bën një punë. Patjetër un jam shumë e lumtur. Po mos shiko se sot un kam ndani ekranin në gjys. Po, pro dhe kundër sot. Do bëjmë do të mbyllur 5 takime që jam këtu dhe 5 takime në përcepa të ndryshme të Tiranës. Është vetëm lodhshme si për të mbyllur kontratë. Vjen shumë keq që nuk kam një mashkull në krahun tim të madh të djathtë, kështu që të një burrë që të më mbrojë. Kjo mos na merr për keq. Po jam ulë mu. Ulë mu. Hajde. Do më thon ti. Hajde po ti jemi me mua ulur këtu po. Unë jam në përgjate, ja, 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 se onë se kam e ty personalisht, ne do dalim si për fenomen. Unë jam tani në ratu, ju dalim, te ju jeni pro, ne jemi kunder. Që më stonë e lanë qunim. O, i lashu, me aftushëm, i lanë qunim vetëm. Një pytje kam unë, dhe këtë realisht dua që t'ja thuash duke qënë se je dhe më vonë nga ne që kemi fillu më për para Instagramin. Një vajz influencer, me sa para duhet t'a bëj postimin e saj të parë? Nuk është shumë e njohur. Nga çfarë shifre duhet filloj? Këtë mund të ma thuash ndoshta edhe kur ta fikim të kamerën, se jo, Rozana, realisht nuk kam do të sepse ajo nëse nuk është e njohur dhe nuk ka. Jo, nuk është e njohur, fillon nga zero. Atëherë jo, duhet të jetë pjesë e kleringut, padyshim ti lidh bashkë. Pastaj sa kohë ka aty sipër? Po mbasi fillon, domethënë ka filluar me kleringun. Nuk e di, nuk jap dot. Postimet e para si fillojnë? Ditë jona postimet e para? Se di. Besoj se ke 100 ta duhet fillojë 100 euro lek varet. Ti mund edhe të mos marrësh. Ah, jona për lekët i di gjitha. Ti mund të mos marrësh. Po më aq fillojnë tani se kemi realist. Mund edhe të mos marrësh çmime, po mund marrësh një produkt. Po pra kleri. Po mund të ketë edhe shifra shumë vogla, 50 euro, 100 euro, kaq. Fillimi nuk duhet të jetë më i madh, se nuk e justifikon dot mendoj. Mua më japin shumë më pyesin shumë mesazhe si tanis. Gjëja para që i them unë mos qëndro ti jesh lekiste, po e bëre këtë punë se do të fitosh në fund të ditës, s'ka për të ecur. Ose të paktën unë nga që nuk e nisa me këtë qëllim në fund të ditës që unë të fitoja, unë mendoja se sot do isha avokate, kupton? Isha
realisht studente. Ti e një histori ndryshe, mendoj unë, por... Jo, unë jam një histori afatgjatë, që kam 13 vite influencer, ti ndoshta ke 2 vite, 3 vite, dhe ti akoma ke vërtet shumë punë. Ta them për mirë, mos e merr për keq. Nuk marr asgjë për këtë studio kajt bukur. Bravo, fakti që unë sot e kam Angelinën edhe Jonën në studio i kam zgjedhur sepse janë dy gra të cilat janë shumë të suksesshme në punën që bëjnë. Jona e para njerë si grua, si krye familjare me fëmijë, pak më herët se Angelina. Angelina më tepër, Angelina është një ndër figurat kryesore të influencerave në Shqipëri dhe realisht e them pa vajza ju kam gjanë të gjithave, një dobësi shumë të madhe e kam ndjekur dhe më ka pëlqyer shumë në mënyrën se si këtë ca ngjyrat lezetshme në postimet e tua që e kam çeva, a shikon ruan të njëjtat ngjyra. Po, sepse se ka nisur për pagesë, këtë po thot, ka lënë një shkollë, një profesion të vet për ta vazhduar, është një gjë shumë e bukur. Po, dhe nëse unë nuk e kam. Po, mua nëse më pyesin vajzat si ta nis këtë gjë i them, shikoj si diçka që ti e bën me pasion, si diçka që ti mund të marrësh një veshje for free, një skincare for free, pastaj vin hapasapi. Sa ti jep tek puna aq do marr, sa ti postime do bësh, sa seriozisht e merr. Se ka dhe shumë vajza që mua m'vjen vërtet keq se nuk janë para të punë dhe e bëjnë. Po kur nuk je, mos e bëj, sepse duket edhe ai marketingu që bëjnë shumë, sikur e ka marrë diku atë fjalin që do thotë dhe thjesht e ka bërë. Persona të tillë nuk rezistojnë gjatë, mendoj ju. E, domthonë këtë gjë kanë, nëse ti e bën me pasion. Vetëm njerëzit i cilët kanë pasion. Rozan, ka të bëjë se ty nëse vërtet të pëlqen ky buskuqi që sugjeroni X brandi, duket qen sy që ty të pëlqen dhe ti ai jep mes kamerës mesazhin. Domethënë të paktën e bëj zgjedh të paktën ato biznese që bashkëpunoj që vërtet më emocionon dhe mezi pres të vi pak, unë nuk ngopem duke më ardhur PR box. E beson, unë kam 13-14 vite plus influencer. Unë kur shkoj me pushime, unë nuk do ta shijoja nëse do rria vetëm me celular në dorë. Po, akoma, unë pres pak me pasurinë. Angelinën e ke vetëm me celular, unë nuk do të shijoja pushime nga unë edhe një ditë disa rroba që ishin pa hapur, këtë kostumin që vesha sot ishte një qese pa hapur. Mund të shikoj në këmbë, të lutem. Po ti mos na shikoj, ai bën një panoramik të lutem. S'ka gjë, s'ka gjë. Ja të shohim. Ne që un kam veshje akoma pa hapur me etiketën në shtëpi, por kur presin PR box me zje pres, pra... Nëse do ta reklamoj e veshjen këtu, qëfar do thoje për shumë? Ua, qëfar do thoje, shatë e lutem, më do stumi imi bardh. Êshtë brandi huaj gjithsesi, me këtë kopsat gold, kam vendosur të kombinoj me këto këpucët gold, aksesorët kisha marrë një palë vatë gold, po për fatë të keqë i harovat e qanta aty në basë. Dhe kjo veshje është... Kjo veshje është për një rast, eventi do e shuaja unë, apo për ekranin. Po? Për përdita mund të ndryshonim duke ndryshuar këpucët gol, duke veshur diçka një palpupa. Po, edhe për mama që i japin gjithë fëmis, mund të hapet lirisht. Pa, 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 pa. Kujdes mikrofonin. Jona, nëse do të bëje një giveaway sot, dhe doje pa tjetër që unë të ndiqja, qëfar do thoja? Si të më ndiqja? Të ndiqja, të bira pjesë në giveaway në tëndë. Me lek pa lek? Po, me lek, Jona, ku bën gjë pa lek ti? Prap të leku e ke halin. Njëriu me lek dhe me jet nuk ngopet kur, ta dish, me lek dhe me jet. Kjo duke nga shifra, në faktje, përmën e ti është më të kupë. Po lërëm, pëse, e besove ti 300 e pëzitë që gjitha Rozana. Unë kam alë mos të marrë më shumë, se këta vetë në gjivu e. Ne do të kalojmë shumë bujtë madhe bëri dhe Ferani. Kjara. Kjara Ferani, jo vetëm darja me bashkëshortin, po sigurisht edhe rënja nga froni i saj. Do të ndjeju një material për influencerat në botë dhe do rikthemi në një gotë roze. Ne jemi në djeni se njerëzi Kim Kardashian apo Gigi Hadid paguan shumë për të promovuar brende apo produkte në rrjetet sociale. Por le të ndalemi pak të blogere dhe influenceret më të ndjekura dhe sa paguhen ato. Forbes përpiloj një list me influencueset më populore në botë ndarë në kategori si moda, bukuria dhe shëndeti. Si pas Forbes, influencueset me 3 milion ose më shumë ndjekës fitojnë mesatarisht $249,000 për një postim në YouTube, $99,882 për një postim në Instagram apo Snapchat, dhe $39,953 për një postim në Twitter. Le t'i kthejmë pak vlerat në lek që të kuptojmë rëndësinë e situatës. Një influencuese me 3 milion djekës ose më shumë do të fitonte mesatarisht $27,068,130 për një postim në YouTube, $10,827,208 për një postim në Instagram ose Snapchat, dhe $4,330,905 për një postim në Twitter. Të gjitha këto janë vlera në lek të reja. Kayla Itsines,
Kajla ka rreth 10 milion djekës në Instagram. 25 vjeçarja nga Australia njihet më së shumti për aplikacionin e saj Sweat with Kajla, i cili ishte më i shkarkuari në kategorinë e fitnessit në 2016. Atë vit, Kajla fitoi 17 milion dollar. Kiara Ferragni, blogerja 30 vjeçare nga Milano, e nisi blogun e saj në 2019 dhe tani ka mbi 13 milion djekës. Në 2015, suksesi i saj ishte aq domethënës sa Harvard Business Review e studioi si fenomenin e blogerës së modës. Tani ajo ka një linjë të saj të këpucëve dhe bashkëpunon me një sër brendesh si Guess dhe Gucci. Daniele Bernstein, me mbi 1.7 milion djekës në Instagram, blogerja kërkon rreth 20.000 dollar për postim në raste specifike. Zoe Sag, britanike 27 vjeçare e njohur si Zoella, ka mbi 11.6 milion djekës në YouTube dhe një link të saj në produkten ndaj kujdesit të vetes. Julia Angel, Julia tha për Forbes, e kuptova që kisha influence kur vura re që produktet që fusja në Instagram shiteshin të gjitha brenda pak ditësh. Stili feminil i Julias ka siguruar bashkëpunime me Tory Burch, Coach dhe Club Monaco. Amy Song, Song nisi një blog mode të quajtur Song of Style. Tani ajo arrin rreth 4 milion shikime të faqes në muaj dhe ka bashkëpunuar me kompanijë si Lacoste dhe Bloomingdale's. Gjithashtu, ajo ka dizajnuar një linjë gërzulykësh. Huda Katan, si përmarsja me banim në Dubai, nisi të postoj në 2010 teksa punonte në financë. Që atëherë, Huda ka grumbulluar pothuajse 30 milion djekës në Instagram dhe ka krijuar një perandori bukurie të quajtur Huda Beauty. Linja e saj produkteve të ngrimit është shitet në Sephora, një shenjë e qartë suksesi. Ja të kemi këtu në një gotë roze, pasi ka mbaruar dhe publiciteti, vazhdon debati se kush ka më shumë kë, dhe sa kë duhet kenë edhe djemët edhe vajzat. Ku është e karirën tënde pas 5 vjetësh në këtë profesion? Po nuk është e kam profesion parësor, që është e vërteta, shof disa gjëra më profesionale, në lidhe me profesionin tim dhe të ardhme që mund më rrisin më shumë. Por, këtë profesion, më thënë, e shof që do e vazhdoj, qoftë edhe në këto nivele që jam. Jam i kënaqur. I ke rënë qylit me influencën tënde diku? I kemi rënë qylit që kemi atë. Ku i re për shembull qylit? Po ja, se kemi marrë për shembull pagesa që nuk duhet i merrni, mendoj unë. Po thjesht bizneset na kanë lëshuar dorën, se na kanë parë jemi djemë të mirë, edhe kaq. Te qyli e kisha... Te qyli mirë jemi dhe me qyli. Mendova se do thojë të kundërte. Shërbime të faktën, jo. Edhe unë kam marrë benefite dhe marrë. Po nuk është se unë e kam thash Instagramin punë kështu. Po tani nuk e ke, po e ke patur punë, tani le ta themi. Tani pjesën më të madhe më merr normalisht familja, biznesi, kam gjëra tjera. Po jo se smerem, pa diskutim që merrem, postoj edhe unë një herë. Benefite kam marr thash plot, për shkakun këto qendrat estetike pa diskutim që i kemi gjithmonë falas, dreka darkat, më thet thash, këto gjëra. Edhe për të ngrënë, a? Po hajt, më me një tag paguaj me tag kështu. Angelina, mirë, okej, pa ditë që bashkëpunimet janë fitim prurëse, si nga ana e pagesës, apo nga ana e kjeringut, po që s'mu të themi i kemi rënë qyllit. Maj sa edhe e dim kapacitetin tonë, që do i japim brapsh. Këndo një nismë sociale që e mbështet? Në qëfar aspektin nismë sociale? O, njërzor. Nismë sociale që mbështet projekt, diçka, do më në që se përkuptoj pyetin qartë, që mund të qëj dhuratat e kënjerës që ka nevoja. Përveç kësaj, ose që ke ndimuar persona me influencën tënde? Po, pa tjetër që po. Do më thënë, bashkë me motën e vogël, ne kemi një shqiptje të garderobës tonë, dhe një pjesë të rëveshjeve ne qëjmë të disa nga ndjekse tona, ku unë kam bërë herë pasere lajmërime në story, që vajza më të regoni një story tuaj që unë të kuptoj se ku ta qoj x ndim, pa dyshim ne jemi dhe nga përmeti dhe mami gjithmonë kemi bërë çdo sezon të vitit dhurata të veshjeve tona që nuk veshim më, se ç'është e vërtetë duket sikur ne luajmë me rrobat, ndërkohë që disa të tjerë po dalim tek ty tani, disa të tjerë kanë nevojë për rroba dhe padyshim nisma sociale janë, unë si thash para 2 muajsh isha tek qendra e fëmijëve.
Çfarë mase je, Angelina? Jo, unë jam mase ekstra small. Mund të më sjellësh dhe mua disa rroba se. Po, patjetër me kënaqësi. Të bukura, edhe jona nuk do të thoshte jo. Aq kam vajtur, aq kam vajtur. Ekstra small. Kujtojmë duke qenë se jemi tek këto historitë njerëzore që folëm pak dhe me Angelinën, ne do të kemi të ftuar gra ose pse jo dhe çifte ose burra, të cilët kanë patur një histori vërtet njerëzore, duan të ndajnë me ne ose njerëz që duan të ndihmohen. Dy herë te një gotë roze janë gjithmonë të hapura. Ju mund të na shkruani në emailin e një gotë roze, do të jenë gazetarët aty për t'ju përgjigjur në çfarëdo lloj ore dhe kohe. Ndërkohë kemi numrin e telefonit të atashuar këtu poshtë meje dhe kush ka dëshirë të na telefonoj për t'i bërë pyetje të ftuarve tan, pse jo, do t'ju përgjigjemi me kënaqësinë më të madhe. Tani Jona, dalin nga Big Brother. Po. Sot namin e bën personazhi që ka dalë nga Big Brother, i çmime të frikshme. Po. Të vjen keq? Më vjen keq, që s'kam qenë, nuk ka qenë Instagrami i tanishëm atëherë, unë e thash në fillim. Sepse realisht do kisha ble 5 shtëpia. 5 shtëpia, ose një e bleu, po. Jo, bësha ka se cili ka punë e vetë, ato normalisht e kanë famën. Fama Instagramit është si ajo flutka, një vit zjatë, sepse ai dalin të rinj, të dekshu ikën. Kështu që një vit le të bëjnë lek, le të pasurohen. Ja, tek është telefonata e parë. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Qeni mirë? Nuk dëgjojeni mirë në studio? Alo, dëgjojem? Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, me Rozanën flasim? Po, në një gotë Roze, po. Po, me emisionin një herë si fillim. Faleminderit. Është një fillim i mbar për këtë vit, ne familjarisht ju ndjekim javë për javë. Ju ndjekim, do të thonë do filloj të ndjekim, duke qenë se është java e parë kjo javë. Po ngrieni pak zërin dhe fikni televizorin ju lutem. Po, më falni, po. Atëherë, ju po bëni këtë emisioni me edhe pash këtë zonjat ose zonjusha dhe zotrin që po flisni për influencerat dhe un pak a shumë kam të njëjtën tematikë të jetës time, domethënë se edhe profesioni im është influencer. Po, a ju jeni influencer? Me sa kë keni ju? Po, kam një 18 krerë për momentin. Çfarë keni? Krerë. Krerë? Po, kam një... Jo, jo, sa kë keni, zotri? Jo, ju nga merni, nga merni? Unë jam Marga Starova, është një fshat i Pogradecit, një fshat turistik i Pogradecit, Starova, buqima si që një ndryshe, nëjse, gjithësi. Unë duhet të thoja se më bëri për shtypje fjalimi i zonjushës ose zonjës, Jona, që tha, edhe unë e kam nisur influencerin kur ishte në shtatë zanin, në më thënë, e ke parasysh? Po, mund t'i përgjigjesh, po, Jona me ju e ka. Po, edhe nuk është dhe me e si dha që shumë, duke qenë se unë me gruan, dhe më thënë, filluan të bëndin këto videot në Instagram, atëre sa u hapë Instagram, e ke parasysh, edhe fillonim ne dit për dit, filmonim pjeset e shtatë zanis, duke hecur muaj parë, muaj dytë, muaj tretë, dhe i hidhnim, aty dhe Lara, më dëgjoni? Po ju dëgjojnë, po jeni më konqiz, zotri, se po e zgjasni shumë, po. Po, të dalë të aty t'i veka paku, në me thënë edhe kur Poli Lara... Poli Lara? Poli Lopa, ha? Po. Po, se Lara nuk është gruaja, se gruaja është shpresa. Gjise si këtë vëdhën ne... Gruaja është shpresa, Lara është Lopa, po, kur... Po, edhe e filmoni, bëmë këto gjerat i hodhëm aty në Instagram edhe dollin ato, po nuk është se kishte shumë shikua shpërije. Kishte nga Lara, po provo të lësh grua shtatë zanë, zotri. Lëre Larën, miru me shpresën. E kuptove, zotri? Shpresa, ne kemi bërë një 4 kalamajtë. Ato ke humbur. Ato follow ke humbur. E po atëherë, zotri, duhet në zirë një kalamajtë. Mirë dhe mirë, po se ne bëjmë edhe, në vetën, duke qenë se jam dhe i fushës, i influencer i fushës. Ajo është dhe i fushës, po. Se tha dhe djali më përpara, zotëria, që është aty në panel me ju. Po? Tha që reklamat se dhe ti Rozi më vjen keqës, po jam kontra me ty, që i dhe ju pëse se ti merë zdërë reklame e gjera. Ne përshemë nga ka ardu një reklam funerali. Edhe e bëmë, se s'ka në një gjë. E ke parasysh? Si mund ta bëj ai? Ora, pse nuk e kuptoj? Ja, një sekond. Si mund të bëhet thotë zotria një reklamë e një agjencie funerale? Jo, na ka ardhur neve, na ka ardhur mua, domethënë personalisht. Edhe e kam bërë, i kam thënë aty funeral hyjsa. Mos e ju sillni njerëzit, ne sillni hoxhën, e ke parasysh këto gjëra? Çka pak? Ka diçka, unë pikë së pari të përshëndes dhe e dyta më vjen shumë keq që nuk je këtu krahë meje për të mbrojtur të drejtat. Deri diku të neve influencera, si qemi unë dhe ti një lojt, ti me lopë, ne me njerët nuk ka rëndësi.
Po, mos e vri mendje se kam dhe unë ja dy ditë të bukura për këto të funerali që nuk i kam realizuar, kështu që... Po mund t'i thuash, mund t'i thuash, po ta diskutoni. Po njështë desin për të futur aty, ka reklamë të bukur se kjo? Po normalisht, zreta, dhe thua ju si... Te lutem, ne do nxjerrim çmime okazion. Po. Faleminderit shumë, zotri, besoj që e morët përgjigjen. Është dëgjues si rregullt. Lara ishte, Lara ishte Lopa. Kurse presa është gruaja. Vazhdoj me numrin e telefonit, ju e keni ta atashuar këtu poshtë, kështu që kush ka dëshirë të na telefonoj, mund të bëhet pjesë e lojës, vetëm ju lutem t'jeni pak më konciz në pyetje, ti kuptojmë pyetjet se s'po jeni shumë të qartë. Jo, thjesht mendoj që kishim gatruar këtë në baktin me njeriu, se kështu pyetja ishte në rregull e zotrisë. Tani në të vërtetë se humor po bën reklama, si bëjnë këto agjencitë funerare? Ja, nuk bëjnë reklamë. Ë? Po kush mund ta beso Angelina që kam parë një që dhe mund të ta vërtetoj, të çuditshme fare, që reklamonin makinat e funeralit. Personalisht. Na falni për orën e tham këtë gjën, po gjithsesi, këtu kam një kuti. Do të hap? Mos e hap. Të hap telefonin? Hap telefonin njerë. Angelina, të hap? Hap, hap, e pa tjetër. Hap e sa në lezeshëm këta telefonin. Alo, përshëndetje! Alo, që ban, o Rozi, arë, la, që ban, që shi? Nuk di gjoni mirë. Alo, o Rozi, arë, bab, që ban, që shi? A që ka nga Elbasani, babë? Nga je? Nga Elbasani, amu. Kemi jonën, ju e nga Elbasani, zotri? Që shi, po, nga Zaranika e frabë. Nga Zaranika, jo, si jam nga Zaranika unë, po që të dalova nga herë, babë. Po, po, jona mund të flasësh. Po, se keni marë, po, prisë ma se ka në ndojnë pytje. Po, jona, jo e fratës, a ko që denës e fratës, a, dhe vëthën, a ko fshë denës që kena që lu nga Elbasani. Po, pra, po, dhe ketë me mu, se keme mu besë pytje. Po, jo e babë, që ne jo e babë, oke. Me këtë pytjen, po. Nëjse, unë deshë me baj pytje për shemën dhe fratës, e unë e kam hapë këtë TikTok-un dhe në Instagram-i gjanët kur hapa tere në 2010-ën, po të marrë shmenë. E ke parasysh? Po ju pra e kemi parasysh, më kom qizë, vazhdo. O Rozi, po mos t'jeshe papë, se jenë në serioza. Serioz. O serio, më fali, po. Po, lej me, se ma betë serioz. Nëjse, ne këna hapë këtë, se po në gjojmë për dalë që po bajen leke gjana, influencerat me vila, me gjana, me pushime në Maldive, kështu. Po. Tila është pytja juaj? Pytja ime, a qysh s'ka mundësi e frate që unë hikit 2-3 ditë maksimumin, po gëdese, pap. Se s'dalin ma leket e pap, qysh i bani leket me pak fjallin. Po, përgjigjë, Angelina, përgjigjë. Masu shetëso, javës tjetër, do kontaktojmë Rozanën dhe do gjejmë një sponsor për ty, do të qëjmë Progradec, në Progradec do në të apo? Po ju e papë se në Progradec i ki vetën, se kam nanë nga Sarovë. Kundo, do Maldive ti, do gjejmë për ty një agjensi turistike, të kalosh pushimet më të mira, pa tag, pa gjë. Tagu do e bëj unë për ty. Vetëm kujdes mos të vdis që të të marri kjo makina tjetër. Po, kemë bregull e mbregull, po jore, jo, se kam lavin, qysh i bani gjithë të leke prate, se i shofim të gjanët gjithë me miliona me gjanët. Sa kë keni ju, zotri, nga Elbasani? Po, ku kam kë, unë e 113 vetë kam... E po, zotri, do na falje, ne duam njërës me kë që vinë këtu në emision. Pa kë nuk funksiononi. Kam i shokun tim të që ka kë. A të do si e lështë në telefon. Falemderi që na telefonuat, ne do të vazhdojmë... Njërës pa kë nuk na duan këtu në emision. Sepse po flasim për... Pa kë lë që e kështë vjetë? Jo, më jo, pa ndjekës. Jo, nuk kemi këtu të këto gjëra. Oke. Këtu është një objekt. Të cilin unë do të vendosë në tavolin. Pse qesh? Një sekundë. E gjej unë qëfar është? A qëfar jetë? A të e dinë të gjithë të qëfar është, Angelina dhe mundë. Për qëfar shërben? O, zotë. Po halin madhë që nga kjo si pajisjet. Mund të aprek? Po, besej se po, duhet të aprekësh. Po, preke. Po në e furqë për pastruar në jetë. Po qarë? Për qëfar shërben, po të pyes? Po që është e vërteta kjo të ngatron shumë me këtë formë që ka. Se këte i vjen me furqë, këtu larës vjen së fungjerë. E shikoj unë, si vjen. Jo, unë kështë për e komentoj, për shpikoj ta. Jo, po të gjejë qëfar është, e shofim në si është i formë, si gjë. Qëfar funksion i ka? Unë i lavaman. Jo, së është për lavaman?
Së është për lavaman? Jo. Objekt banjo është? Si banjo. Në tualet përdore, për të pastruar, për të bërë? Për kaq më ndihmosi mua. Po, përdoret për të pastruar, po. Të duhet a gjithë se zë bëna e? Jo, një sekundë dhe është me radhë, me radhë. A, që ka me radhë. Po, në një bide mund të pastruar kjo? Qfar? Ndo një bide mund të pastruar kjo, dhe? Jo, nuk pastron një bide. Një telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Alo. Alo, ju lutem, grini pak zërën e... Alo, alo. Po urdo. Razi, si jemi nën? Mirë, mirë nëne. Si ke qenti? Si queni ju dhe nga merëni? Unë jam Luti. A jeni zotri? Jeni Luti, me vlutë e kam emrin. A, jeni zonjë. Pa. Zonja Luti. Pa, se ju shafë mirë, Razi, anë e themë që unë tu kështë shpi, e themë gje i gru, se... Nëne, më digjoni, më digjoni. Ha. Falemdej që në ndishni. Ne kemi një objekt... Falemdej juve. Kemi një objekt këtu. Pa. Nuk e di nëse e shikoni për... E shikoni qartë? E shafë minon, e shafë... Atëherë. E hy, kur kena pasbane, atëherë në repartë, kena qenë në altë pashkuke, në zalë bastarë, në fabrika. Po, për qëfar... Adhe nemi, Rozi, se nuk e di, se ti në vogël moshë. A këpëtë, alo... Alo, po ju digjoj, për qëfar shërben, nëne Luti, për qëfar shërben? Atere, kanë qenë para shumë vitesht, njerëzit kanë qenë trupë më të vejgjil. E në halet, më falë, toaletet, gjohë në qenë të shërë, kanë qenë më të vogla. Po, për qëfar përdoret kjo, nëna Luti? Me pastru atët ngelmet. Atët ngelmet? Jo, jo, më vjen keqë, kush janë të ngelmet? A, dhe më thanë, Razi... Po. Ala. Po, alo, më digjoni. Ala. Alo. Ala. Ha, minan, se të një gjoj, për bëjë shaka. Ha, më digjoni. Ha, se të një gjoj, minan, një gjoj. Atër, nëne, për qëfar shërben të lutem? O, ose për të kryt korrizin, ose për të kryt atje ke halja, ke parësish. Jo, nëne, më vjen keq, falemdej që nga telefonuat, nga një gotë rëzë, ju putin fort, nuk keni fituar asgjë, se sigurisht do të ketë një fitues. Dhe ne ju presim, na telefononi dhe ta gjeni, jo na. Për që shërben, tani për të kërë flokot sëshkja. Për të lërë në i galtë. Jo. Ndë një... Bibiraun. Si me ndonë, Angelina? Se pas ka dhe një të vogël. Se hapja do të. Se këtë që është e brëndëm. Po ta të regonim pak? Si mam që jam, shumë duke se kam pas njim duke të shumë. Kjo është për të larë biberoni. Për të larë biberoni. Dhe kjo këtu është për të larë pjesën si për të biberonit. Ta larë pas kanë vajtur. Si për biberonit. Edhe jo në nga që morin telefon. Vërtet, është e vërtet që është një objekt i cili lamë biberonin. Kurse biden e lajme këtë pjesën e vogë. Jo, s'ke faj se si e baba. Nga ka rënë këto për një. Me gjithatë, gjeja e parë që ju shkonë dërmëndë, kure keni parë për ertë parë. Pa. Jo, është. Si ajo e... Duket... E vëtës, pa. Fastruse, e vëtësoja. Unë do të hapë, faktikisht e kemi gjetur. Alo, përshëndetje. Alo. Po, përshëndetje. Rozo, ome, që ke bodi mirë, si ke qenë? Mirë, falemderit. Mirë, e, respekt e për emisione urime. Falemderit. E në ju në panelin e të që keni të ftum që të gjithë jeni, gjithë të respektum, gjithë... Falemderit, po, falemderit, po. Atër, zotri, ku nga mërni dhe kam mundë si emri në lutëm? Po, nga borri bome të më Berti jam. Po, Berti, falemderit, mirë se erdhe. Po, mirë se gjitha. Objekti është gjithë, nuk e di nëse në ndoqët. Se sa se ju ka marrë atë të më studia, ke vërësish? A, zotri Berti, objekti është gjithur, nuk e di nëse në ndoqët. Jo, nuk e di se ishe qikë të i sekundë, mëse mëllë, vetëm i sekundë, lutëm se jëmë në rartë punë, i sekundë, vetëm i sekundë. A, durës! Durës! Ui! Zoti Berti! Zoti Berti! Se jam televizorë e burë, pritës, i sekundë, Allah, hikë, futi valizjet mrapa, përnë. Zoti Berti, ju punoni në aeroport? Jo, këtu ke zëguzi. Po qëfar bëni, cili është profesioni juaj? Po me furgon, Tiran Durë. A, ju keni furgonin Tiran Durë. Zater, nëse nuk nga keni ndjekur, si me ndoni, po qëfar shërben kjo? Unë kom përshtypin që ajo
O, për të pastru këto, se nga që jo menet generik, shumë e profesion, se morë vesh nga makinat me të gjonat, ajo, kam me shumë mundësi është për pastru këto injektorët, me 100%, jo, 100%, jo, ose për mamirtët, mërmitrët. Jo, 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 më vjen keq, nuk e keni gjetur gjithsesi, faleminderit që na telefonuat, ju uroj rrugë të mbar. Në fal, po me qenë se nuk e gjetë, në i rimbursim, nuk kene në i këshu, apo nuk ka shmi me gjona për këtë tonë? Jo, duhet të aprovoni, pas 10 ditësh mund të na e këtheni, zotri. Faleminderit që na telefonuat, nga një ngotë roze, ju putë fort, do të kalujem pak në publicitet, rikëthejmë pas pak. Ja të kemi rikthyer, paneli tonë është bashkuar dhe Kilda më vonë do të flasin për showbizin, për dallaveret më të fundit të showbizit shqiptar dhe jo vetëm, apo jo Kilda? Sigurisht ato e kemi më rak vetë, kështu që është kënaqësi të jem sërish dhe gjithashtu në këtë sezon. Kënaqësia është gjitha imja, do të bëjmë një lojë. Angelina, e ke luajtur këtë lojën? E kam parë, është goxha virale, kështu që e kam parë shumë idenë si është. Do na e bësh virale në TikTokun tënd? Yeah. Okej, okay. E një lojën? Po, e kam parë. E një lojën? Po. Kilda ti e një? Po, sigurisht. Okej, okay, unë do të largohem. Ja të keni 20.000 lek, 10.000 lek, 5.000 lek, 200 lek, 50 euro, 100 euro. Kështu që ju mund të rreshtoheni dhe unë do t'ju them janë apo jo të sakta. Kështu që regjia, nëse jemi gati, le të fillojmë. Okej. Okay. Po të them të fundit. Okej, apo do rishtë të E sakt! Po, Angelina. Jo, keqë. Nuk gëzohet asë njeri për ty, asë njeri s'duar të rokit. E në të bravo! E të shkirë të lakë, e të Jona, Jona, së kam baruar e giveaway në po. E sakt! Ua! Më shumë që në në nejnë! Ua! Në gjithë të ajo ishë mësullë. Gabim! Mjaft, Angelina, mjaft t'i ke përdo. Moj gjitha kjo. Gabim! Ha, brap! Gabim! Nuk kam fat. Dhe në shishan kita. Mu prish të rezia, pra ndaj nuk kam ardo. Të rinj jetë e një shqipër normal e unë. E sakt! Oh, bravo! Mund t'i marrësh lekët, nëse nuk i doj i merë Kilda. Po, unë të presë, të? Ja, faleminderit. E sakt! Shiko, shiko. Bravo. Jo, na vetëm ne ngjelim. Për inat hasmi do bëj. Ka për ndaj marr kjo? Për para. Që është e vërteta, te leku nuk do bërdalimi madhi vogët, po ti më shoj njerë këtë madhit. E sa? Sa mërë ti? Nuk e se ka marrë më shumë lek. Ja. Lene të e fundit. Kujde se mund të gabosh të kuj fundit. Po, na i lejnë e të ndajma të që lekëshin me jonë. E lumë. Na i lejnë e të ndajma. E sakt, e sakt. Nuk e di se si... Po, do e si një fatë. Se si të shpenzoni këto para, nuk e di... Që që të bëni? Unë nuk marrë asë një lekë. Nuk marrë asë një lekë. Një fitove lekët? Ja. Shiko, të influencer. Vërtet, unë ta mora ditën sot, po ndërkohë nuk të shpërbleva ai sa ti meriton, e Akilda këtu. Por gjithse si, një mendim të vogël, nga një gotë roze e more. Unë të falenderoj shumë, se ty të kisha për herë të parë. Faleminderit të, ishte vërtet kënaqësi për mua të isha këtu dhe u kënaqëm shumë. Kënaqësia është e gjitha imja, jo na. Sto moja nuk jo për herë të fundit. Jo, jo. Kështu që të pres përsëri në një gotë roze, ne do të lozim, do të bëjmë Jam shijuar shumë sot, jam kënaqur shumë. Sigurisht edhe unë. Falenderoj shumë, në tema sociale ishe më i miri. Jo, më ftoj për shumë gjëra. Do të ftoj të erë më ke keq kuptuar. Do të ftoj për shumë gjëra. Jemi gati të themi bashkë atë kamera një gotë roze. Po patjetër që jemi. Dhe të kalojmë më një herë me siglën e Kildës, sepse do të flasim për VIP-at shqiptar dhe të huaj. Ah, okay, do jetë super. Atëherë, një do merrem edhe me ju. Tre. Një gotë roze.